Shikoni gjyshin, me më kallzu drejt, cili është prej juve ma untë. Une! Une! Ha? Une! Une! Po edhe une, more, edhe une. Ngoni gjysha po ju tham, edhe mu më hatë, more. Po, ngoni, po po knaqmi, bre, pe shijojmë Ramazanin. Po se o Ramazan, se mos më kon Ramazan, a se prit me dritat më u kallë të minarave. Oh, lumi gjyshi, bre. Jo bre, edhe kur se Ramazan kallën dritat. A po be gjysh? Po, gjyshit, kallën dritat, ama iftar s'ka. Veç thirr hoxha për namaz, ashti me qëtë thirrje na edhe hajmë buk edhe falmi, dy gëzime. O gjysh, kur e kam të i vogël, a ki agjëru? Po qysh jo more, hala ma i vogël bile. Ja, menzi e pritshmi Ramazanin me gjyshin. Hajde shkoj ma shpejt se ka me thirr hoxha.